Vetëm pa kohë pas vizitës së kryeministrit bavares në Tiranë, kryebashkiaku Erjon Velia e priti në një takim ministren e shtetit për Europën dhe çështjet ndërkombëtare të Bavarisë, Melanie Hulm, nga ku vlerësoi mbështetjen që i është dhënë Shqipërisë. Është një kënaqësi jashtëzakonshme që sot ministria e jashtme e Bavarisë është në Tiranë, vetëm disa javë pas vizitës së zotit Markus Söder, kryeministrit të Bavarisë. Edhe më vjen mirë që disa nga ato gjërat që ne i diskutuam edhe pak me humor këtu për të hapur një zyrë të Bavarisë, për të filluar një marrëdhënie shumë serioze mes Shqipërisë dhe Bavarisë dhe për të hapur një zyrë në Tiranë, sot janë bërë realitet. Edhe sot, qoftë edhe me simbolikën e një tabele të re që përkujton ndoshta themelimin e kësaj marrëdhënie speciale mes Shqipërisë dhe Bavarisë që nga koha e Franz Josef Strauss. Kreu i bashkisë tase ka ardhur koha e një bashkëpunimi të ri, sepse vetëm përmes të tilla bashkëpunimeve qytetet rriten, sikurse Tirana, e cila sipas tij ka njohur një rritje në numrin e turistëve, një pjesë e madhe të cilëve vijnë pikërisht nga Gjermania. Jam sot vërtet i lumtur që hapet zyra e bashkëpunimit mes Shqipërisë dhe Bavarisë në Tiranë, edhe jam vërtet i kënaqur që sot ai vizion, ajo ëndër, ndoshta pak utopike e Franz Josef Strauss e viteve 80, sot është një realitet në mes Tiranës, edhe sot është një realitet bashkëpunimi ekonomik, jo vetëm folklorik, por dhe ekonomik, edhe politik, edhe të atyre shkëmbimeve që ne kemi. Sot Tirana po fson një boom turistik, edhe jam shumë i lumtur që një pjesë e madhe e turistëve vijnë nga Gjermania. Ministri i Shtetit për Europën dhe çështje ndërkombëtare të Bavarisë nga anë e lumtur që në Tiranë ka tashmë një pikë kontakti të biznesit bavares,